Mishë të Rreze Dielli, ku jemi së bashku edhe në ditën e sotme në hapsirën e mjekësisë. Sot do të futemi në fakt në një specialitet I cili, le të themi, ka shumë ndryshime sa herë që flasim. Flas për ortopedin, unë do të prezantoj me njëherë mjekun I cili në ka ardhur në studion tonë dhe më pas do të flasim për një specifik të kësaj fushë. Kam të ftuar mjekun ortoped Julian Ruci. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Ju punoni në qendrën e ortopedisë pranë në klinikë universitare, pranë spitalit të traumës. Në fakt, jeni shumë të impenjuar, le të themi, luftoni çdo ditë me problematikat e qytetarëve dhe pavarësisht mjeteve, rrethanave, apo mundësive, ju kemi parë që jepni maksimumin. Sot do të përqendrohemi në një problematik, siç është patologjia e gishtit të madh. Në fakt, e hasim shpesh dhe jo pak qytetarët na pyesin dhe interesohen për këtë problem. Çfarë është në vetvete? Çfarë nën kupton patologjia e gishtit të madh? Është vërtet. Këmbës, flasim për këmbën. Është vërtet çfarë ju thatë deri tani? Patologjia e gishtit të madh këmbës është nga patologjit më të rëndësishme që prek regionin anatomik të këmbës. Karakterizohet nga një entje në pjesën anësore të brëndshme dhe kjo është arsyeja për të cilën pacientët vinë na takojnë herën e parë. Thonë që kemi një entje në pjesën e brëndshme të këmbës dhe një dhimbje sidomos gjatë të ecurit. Në gjuhën mjekësore, pikërisht në gjuhën mjekësore, në literaturën ortopedike, njihet si hallux valgus, domethënë një deformim nga jashtë I gishtit të madh të këmbës. Në fakt është një patologji komplekse, e cila duket sikur është vetëm e gishtit të madh, por prek të gjitha strukturat që nga pjesa e jashtme, ajo që çfarë duket e gishtit të madh të këmbës, po dhe pjesa metatarsale, domethënë pjesa e brendshme, por dhe gishtin e dytë, gishtin e tretë, në përgjithësi pra të gjitha kockat që krijojnë arkitekturën normale të këmbës. Nga se krijohet, nga se vjen ky problem, nga se rrjedh? Në fakt, në literaturë ndahen në dy grupe. Domethënë ato shkaqe që kanë të bëjnë me vetë pacientin, me cilësinë e kockës, me ndryshime të cilat gradualisht vit pas viti kanë prekur kockën, me tendencën për probleme romatizmale, në tendencën për një histori familjare, domethënë problemet gjenetike, trashëgimia e cila si në çdo sëmundje ka pjesën e prek dhe kjo sigurisht njerëzit që kanë në familjen e tyre nënën ose gjyshen, ka një tendencë më të shprehur se sa pacientët e tjerë cilët nuk e kanë këtë histori. Njëkohësisht, janë dhe faktorë të jashtëm, kur kryesorë, sidomos tek femrat, ka të bëjë me këpucët e ngushta, me një majë në fakt që është elegante, por është e ngushtë, dhe përdorimi jo korrekt I takave. Të gjitha këto detyrojnë që presioni të bjerë më shumë të gishtit të madh I këmbës dhe kjo ta devijojë atë nga pjesa e jashtme në mënyrë që të stabilizojë atë model për të cilin një këpucë tek e fundit të shprodhuar. Ka një ndarje gjinore vuajnë më tepër meshkujt apo femrat? Më e shprehur ndjeshëm bile do të thosha është tek femrat. Po pse? Ka një arsye ose ka arsye të tjera? Arsyet janë veçanës laksitetit ligamentoz që tek femrat nisur nga balancat hormonale që janë më tepër në favor të atyre hormoneve që shtojnë laksitetin ligamentos në dallim nga meshkujt tek të cilët ligamentet janë më të forta dhe më të stabilizuara, ndikojnë që gishti I madh I këmbës të devijohet nga jashtë. Kjo detyron gishtin e dytë të bjerë në një pozicion më të presuar dhe në një moment ose në stadium avancuar të sëmundjes, gishti I dytë ngrihet mbi gishtin e madh dhe kjo e thekson akoma më shumë deformimin, por nga ana tjetër dhe mbajtja e këpucëve, siç u thash tek femrat, e predispozon më shumë shfaqen dhe avancimin e kësaj diagnoze. Njëkohësisht bursa, e cila është vendosur në pjesën e brendshme të artikulacionit, në hapësirën ndërmjet gishtit të madh, pjesës falangeale dhe pjesës metatarsale, e cila është e prolllogaritur për të mbajtur një presion normal në vendin e inserimit të muskujve dhe të kapsulës artikulare, nisur nga mikrotraumat, nga presioni herpasershëm, hipertrofizohet, domethënë endet, zgjerohet më shumë dhe krijon një shkak për një dhimbje, për një skuqje dhe më një çrregullim të përgjithshëm, jo vetëm gjatë momentit të ecjes, por gjatë 24 orësh. Mosha preken më tepër nga ky problem. Në fakt mosha është moshë mesatare. Kjo kategori ndahet në dy nën kategori të tjera, le të themi. Në hallux valgusin adoleshent dhe hallux valgusin adult. Halluxa adoleshent në përgjithësi kanë të bëjnë me disa predispozita paraprake, por ajo që njihet më tepër si ai adult prek moshën e mesme, do më thënë nga mosha mbi 35-20 vjeç, deri në moshën 60 vjeç, në të cilën patologjia ka avancuar shumë, dhe ndryshimet sekundare që prekën artikulacionin e gishtit të madh të këmbës, tani më janë të prekshme, të dukshme, dhe në ndryshimet radiologjike që ato shoqërojnë. Pra shohim që pikun e ka në moshën aktive, le të themi. Në moshën aktive, pikërisht në moshën aktive. Cili është harku kohor që zhvillohet sëmundja, që nga shfaqjet e simptomave të para derisa, do të thonë, flas, qoftë referohemi neglizhencës deri në atë pikën që ne duhet patjetër drejtohemi te mjeku se s'kemi dëgjuar. Për fat të keq, gjithë kultura jon shëndetësore është lë për të dëshëruar. Lë për të dëshëruar dhe arsyeja që njerëzit paraqiten te mjeku është dhimbja në atë moment kur ajo ente që sapo ju thashë pjesën e brendshme të këmbës është
shqeruar kaq shumë dhe pacienti nuk ka çfarë të bëjë më, sepse këpuca e bezdis, këpuca prishet. Atë nuk i veshin dot madje edhe këpucën më. Dhe ajo është ankesa e parë thon le të shkoj një herë te mjeku, të shikoj a ka ndonjë ilaç çfarë mund të marr apo jo. Prej nga këtij momenti mundësitë e korrigjimit ose mundësitë një mjek të bëjë diçka vin dhe kufizohen, do më thënë e më të vogla. E thënë ndryshe, nga momenti fillestar, kur shfaqet një entje, një ngacmim, një dhimbje në pjesën e brëndshme të këmbës, duhet të kalojnë disa vite që këto ndryshime të prekin fazën kockore. Në momenti që këndet të cilat dalojnë në një radiografi kanë ndryshuar, atëherë jemi shumë vonë sepse mund të kalojnë 5 deri në 10 vjet deri në momentin që kjo patologji ka avancuar. Dhe do më thënë që avancimi I saj kufizon mënyra terapeutike jo kirurgjikale të trajtimit. Mm-hmm. Deri në shpik mund të trajtohet jo më mënyrë kirurgjikale ky problem. Nisur nga kjo do shpjegoj edhe diçka në lidhje me simptomatologjinë. Po, thon, kanë lidhje. Jo vetëm ana simptomatologjia na ndikon ose për të thonë që nisur deri në këto simptoma ne mund ta trajtojmë ose mund të shkojmë tek mjeku. Po pikërisht dhe këto simptoma ne na ndikojnë për fazën e trajtimit. Domethënë, nëse kemi simptoma të fazës fillestare, kur ankesa e pacientit ka të bëjë vetëm me cilësinë e keqe të ecurit, me dhimbje gjatë ecurit dhe me jo një dhimbje në qetësi ose me një bezdi, qoftë edhe kozmetike, sepse kur ecën gjatë verës, kur del në plazh, sigurisht një gishtë e deformuar. Janë më të dukshme. Është më e dukshme dhe në pikpamje estetike do vetë paraqitet qoftë ortopedi, qoftë te një mjek estetist. Por të gjitha këto faza kalojnë disa hapësira kohore. Dhe këto hapësira kategorizohen pastaj në varësi të pacientëve të caktuar dhe grup moshave të caktuar. Cilat janë alternativat e trajtimit? Në përgjithësi, si për çdo diagnozë tjetër ortopedike le të themi, alternativat janë dy. Një alternativë të trajtimit konservativ, do më thënë një trajtim jo kirurgjikal, dhe trajtimi kirurgjikal. Trajtimi konservativ, pa tjetër. Trajtimi konservativ është gjë e parë që trajtohet. Çdo pacienti që paraqitet tek mjeku, do ishte mirë që t'i shpjegoj diagnoza. T'i shpjegoj mënyra se si ka ardhur, mënyra se si është aktualisht, dhe sidomos çfarë komplikacionesh mund të ketë në qoftë se kjo diagnozë do të lihet pa u trajtuar. Trajtimi konservativ fillon fillimisht me një mjekim antiinflamator. Do më thënë, pasi I sumuri ka kuptuar nga se vuan, mënyrën si I ka ardhur dhe pa tjetër dhe komplikacionet që do të ketë, I shpjegohet që mëna fillestar është qetësimi I dhimbjes. Qetësimi I dhimbjes zakonisht bëhet me antiinflamator. Do më thëmë me një ilaç të thjesht, me një recetë që jo vetëm një kirurg ortoped, po dhe një mjek familje ose një reumatolog mund të japi. Faza e dytë është trajtimi me injeksione lokale. Injeksione lokale zakonisht bëhen me kortizonik. Me antiinflamator kortizonik domethënë me injeksione sidomos në zonën e bunionit domethënë që është kërkesa atje ku është përqendruar dhimbja kryesore sigurisht ka vlerë dhe trajtimi jo medikamentos pse vendose e ortozave domethënë e suporteve në pjesën e poshtme të këmbës që peshmbajtja janë disa si protezat le të quajmë ato proteza që rëndom tani më njëse si proteza silikoni nëse vendosen në pjesën e poshtme të gishtit të madh të këmbës por sidomos ndërmjet gishtit të parë dhe të dytë relaksojnë domethënë qetësojnë kontrakturën e muskujve dhe ato zona të cilat kapsula artikulare është e tendosur tej mase dhe kjo tendosje shkakton akoma më shumë dhimbjen duke vendosur një suport ose një ortoz ndërmjet gishtit të parë dhe gishtit të dytë të këmbës ndihmon që gishti të rikthehet në pozicion korrekt. Domethënë këndet, të cilat janë të deformuara në këtë pacient, ne I ndihmojnë në mënyrë mekanike nga jashtë që të rikthehen në një pozicion sa më anatomik. Kemi edhe një foto. Po, ky është. Çfarë shohim këtu? Aty është një ortoz e bashkuar, domethënë një kombinim I një ortoze në pjesën e poshtme të gishtit të madh të këmbës, e shoqëruar me një ruajtës të hapësirës interdigitale ndërmjet gishtit të parë dhe gishtit të dytë. Nëse do të kishim një imazh pa atë ortozë, do të dukej që gishti I madh do proeminonte në drejtim të gishtit të dytë. Dhe kjo është baza patologjike e problemit. Pika e kuqe që duket në pamjen e vogël që është në pjesën e poshtme të ekranit, është imazhi I bunionit, dhe ajo skuqja manifeston inflamacionin për të cilin ankesa është më e madhe. Domethënë dhimbja është e fokusuar pikërisht në atë pjesë. Dhe kjo ndikon për të trajtuar fillimisht. Domethënë nëse vendosim një ortoz dhe një mbrojtje mekanike në pjesën e brendshme të këmbës, shoqërohet me një hapësirë ruajtës ose hapësirë krijues në mjet gishtit të parë dhe gishtit të dytë. Kjo ndihmon, po deri në çpik ndihmon. Kjo ndihmon kur jemi në fazën fillestare. Domethënë kur akoma indet e buta nuk kanë arritur një kontraktur e cila tani më nuk do trajtohet dot në mënyrë jo kirurgjikale. Domethënë flasim për fazën e parë të sëmundjes. Nëse kjo sëmundje kalon mbi 5 vjet, pastaj është vetëm për një efekt kozmetik, jo për efekt realisht trajtues. Nëse flasim për mungesën e ndjeshmërisë, për shembull, ky spostim I gishtit të parë, I gishtit të dytë, ndodh që ndoshta mund të ushtrojë dhe pjesën tjetër të këmbës ose të gishtave shkaktohet me mungesë ndjeshmërie sepse të paktën nga mund të ndodhë. Nga pyetjet që kemi pasur nga pacientë thonë që gishtin e dytë për shkak nuk e ndjej më.
duket sikur si jeton, është holluar ose ç mund të themi po? Mund të ndajmë në dy grupe mendoj unë. Pjesa e parë është kur gishti I dytë ose vetë arkitektura si pasojë e kësaj sëmundje bazë fillojnë të deformohen. Domethënë fillojnë të vuajnë ato pasoja që janë rrjedhim I kësaj diagnoze bazë. Por ka edhe një grup tjetër, sidomos ata pacientë të cilët vuajnë nga neuritet të shpeshta, nga metatarsalgji ose qoftë edhe nga fraktura banale, stresi, të cilët mund të shoqërojnë me një dhimbje të nervave interdigital. Por që predispozon krijimin e një deformimi të tillë. Domethënë asnjëherë nuk janë të ndara me thik. Një problem që ka të bëjë vetëm me këtë apo probleme të tjera të këmbës. Mund të ndodhi që këto të bashkëpunojnë me njëra tjetrën, të korelojnë në dëm të pacientit dhe të dhimbjes për të cilën ai janë kon. Është rikuperueshme kjo ndjeshmëri? Është relativisht rikuperueshme, sepse në qoftë se nervi nuk është ngasmuar deri në atë fazë që rikuperimi I tij të jetë I pamundur, të gjitha janë të rikuperueshme, sidomos për sa I përket rikthimit të anatomisë normale kockore. Dua t'ju them që në qoftë se flasim për një funksion peshëmbajtës, tek I cili gishti I madh I këmbës luan rolin kryesor, Funksioni tjetër shpërndahet ndërmjet gishtit të vogël dhe pjesës së themrës. Hapësira nga gishti I madh te gishti I pestë I përbërë nga gishti I dytë, I tretë dhe I katërt ka një funksion në një funksion stabilizues ose potencues, suportues për sa I përket ecurit. Në qoftë se harku normal I gishtit të dytë, të tretë dhe të katërt prishet, atëherë nervat që kalojnë ndërmjet tyre gishtave dëmtohen dhe presohen akoma më shumë. Në qoftë se ne si pjesë e strategjisë së trajtimit kemi dhe rikthimin e harkut normal të këmbës, atëherë prognoza për stabilizimin është akoma më e madhe. Në qoftë se harku është I dëmtuar në mënyrë të parikthyeshme dhe dëmtimet nervore rrezikon të ketë raste që të jenë të parikthyeshme dhe ndërhyrja kirurgjikale do të fokusohet më pas edhe në trajtimet e problemeve nervore, jo vetëm në trajtimet e problemeve kockore. Ndalemi pak tek trajtimet kirurgjikale. Si kanë ndryshuar ato me kalimin e kohës dhe në ç'pika jemi sot? Ekzistojnë mbi 150 taktika kirurgjikale për trajtimin e kësaj patologjie. Historia daton vite përpara. Ndoshta që 1800-ën që janë të dokumentuara në literaturën ortopedike. Fillimisht trajtimet janë bazuar në indet e buta. Domethënë, nëse është trajtuar vetëm bunioni, kjo entje të cilën e vërtetam dhe heqja kirurgjikale e saj. Por kjo nuk heq problemin bazë, domethënë deformimin që ka pësuar sistemi kockor. Është ajo çfarë njerëzit ankojnë në pjesën e parë, po asnjëherë pa fokusuar në pjesën e brendshme. Me kalimin e viteve ka pasur kombinacione. Kan pasur kombinacione në drejtim të deportimit më shumë në problemet e indeve të buta, domethënë jo vetëm në trajtimin e këtij problemi në pjesën e brendshme anësore. Të këtij bunioni për heqjen, por edhe lirimin e kontrakturave muskulare në hapësirën ndërmjet gishtit të parë dhe dytë ose në zhvendosjen kirurgjikale të vendit të inserimit të muskujve. Me kalimin e viteve filluan edhe trajtimet për sa I përket kirurgjisë kockore. Domethënë, fillimisht në kirurgji kockore për heqjen atë saj zone që dukej radiologjikisht, por edhe në krijimin e osotomive, domethënë korrigjime kockore, preve kockore dhe rimodelimeve në bazë të akseve normale të cilat këmba ka nevojë. Dhe këto janë tendenca aktuale. Domethënë vitet e fundit ose le të themi që nga vitin 90 dhe këtej, tendenca për trajtime kirurgjikale estetike por dhe funksionale është shtuar dhe tani më është praktik mjekësor edhe këtu te ne, jo vetëm në ato çfarë kemi parë në klinikat më të mira ndërkombëtare. Nuk është më një çudi për mjekëtarët, themi. Po kundrazi është një zotthosha rutinë, po është një pjesë e punës tonë përditshme, të cilën shumë prej nesh kolegëve të cilët punojnë në këtë fushë, jemi të specializuar dhe kryejm rezultate shumë mira. Cilat janë teknikat nga këto të fundit që ju thatë që janë më të suksesshme dhe ju kanë dhënë më rezultat në punën tuaj? Ajo çfarë edhe në klinikën tonë aktualisht është më e preferuara quhet osotomia scarf. Domethënë është një osotomi korrigjuese në formën e një zeta plastike që prek gishtin e madh të këmbës dhe korrigjimin dhe zhvendosjen e akseve, pjesërisht në pjesën e jashtme dhe pjesërisht në pjesën e brendshme. Këto shoqërohen me një osteosintez, domethënë me mbërthimin në mënyrë kirurgjikale rigide me dy vida në zonat e ostotomisë, domethënë në zonat ku kocka është modeluar në mënyrë që të përshtatet këtyre ekuilibrave të dëmtuara në një fazë të parë të ecurit. Njëkohësisht bëhet plastik e kapsulës dhe zhvendosje kirurgjikale e vendit të inserimit të muskujve adduktor, domethënë muskujt të cilët në pjesën e brendshme fiksohen në zonën ku gishti është deformuar dhe duke u hequr ky shkak le të themi anatomik po dhe funksional sipas patologjisë, ndodh që të rikthehen në pozicion normal. Sigurisht ndryrja kirurgjikale
duhet të shoqërohet me një periudhë riabilitimi. Sepse nuk është shkëputur pa. Njëra anë është ajo çfarë realizon kirurgun në operacion, por në momentin që pacienti del dhe kthehet në shtëpi, duhet një edukim shumë i madh, sepse kujdesi duhet të vijojë në kushte. Ka rrezik që të rikthehet kjo gjë? Ekziston rreziku për recidiva, ekziston. Por si më, si faji i pacientit apo për shkaqe të tjera? Në fakt në mjekësi asnjëherë gjëra nuk janë të ndara. Absolut. Nëse është problemi i mjekut apo i gjithë strukturës që përfaqëson mjekun, apo është një problem që ka të bëjë me pacientin. Mendoj se është pjesa asaj që tham në fillim, sa më informuar të jetë pacienti për patologjinë e tij, për mënyrën e trajtimit dhe sidomos për mënyrën e riabilitimit, aq më të mira janë rezultatet. Nëse çalon një nga këto etapa, sigurisht dhe pritshmëritë do jenë pak ndryshe. Hyn faktori i trashëgimisë në rikthimin e këtij problemi? Faktori i trashëgimisë hyn deri në momentin e diagnostikimit. Në momentin e trajtimit, nëse kirurgjia realizohet sipas etapave dhe ka rezultuar suksesshëm, rikthimi i pacientëve në jetën normale dhe me një cilësi të mirë është evident. Bile, indikatori më i mirë për gjithë ne mjekët është rikthimi i pacientit me gishtin tjetër, zakonisht e patologji bilaterale që prek të dyja këmbët, rikthimi dhe dëshira për të operuar këmbën tjetër është, mendoj unë, është suksesi më i madh që mund të ketë çdo kirurg. Realizon shumë operacione të tilla? Flas si është situata në popullsinë shqiptare? Le të themi ndryrë kirurgjikale bën rreth 30 operacione në vit, të paktën në klinikën tonë. Sigurisht që ka dhe sistem privat shëndetësor në Shqipëri, të cilët po ashtu janë të avancuar në trajtimin e kësaj patologjie. Por në qoftë se kemi një incidencë popullsie normale që në qoftë se në një grup moshe nga 35 deri në 60 vjeç, të themi 40 deri në 55% të femrave janë të prekura, nga këto ndërrjet kirurgjikale në fakt duhet të ishin më shumë. Por le t'ia vëmë fajin atyre problemeve të cilat ne të gjithë si qytetar e vonojmë paraqitjen e mjekut dhe neglizhojmë ndërrjen kirurgjikale. Ose mundohemi deri në fund që të nxjerrim maksimumin nga trajtimi kirurgjikal dhe pastaj në fund praktikë. Ndërkohë koha ka ikur. Ndërkohë koha ka ikur dhe mundësit për të rikthyer ose ato ndryshime sekondare që mund të prekin këmbën sipas asaj këtij problemi ndodh që jo gjithmonë të jenë të trajtueshme 100%. Çfarë këshilla mund të japim pacientëve shqiptar? Si mund të ndikojmë ne që këto gjëra të mos na ndodhin ose të mos na rëndohen, të paktën mos na avancojnë? Si mund ta ruajmë ne këmbën tonë? Që mos ta lëmë veten tonë të vuajë. Po. Domethënë të mundohemi që këpuca që do veshim të jetë sa më e shëndetshme. Pa prishur estetikën. Që aty fillon. Pa prishur estetikën, sigurisht një këpucë e bukur ka dhe pjesën e estetikës brenda. Por kryesore do ishte që një pacient të mundohet që të ecë në mënyrë të shëndetshme, të ecë pa dhimbje. Po. Në qoftë se gjykon që ka një problem të tillë, një dhimbje këmbe ose shfaqjen e njëjtë në pjesën e brendshme, sa më shpejt të shkojë te mjeku dhe të marrë një këshillim fillimisht ose një alternativ për trajtimin jo mjekësor, por me këto gjëra që neve sapo thamë, vendosen në ortezave, vendosen në suporteve, aq më mirë ti vendosë këto gjëra dhe sa më të këshillueshëm të jenë këto për të vendosur më të shëndetshme, aq më mirë do jetë për të. Po stili jetës së pacientit, le të themi ushqyerja, shpeshherë dim që ka shumë pacientë që marrin komplekse vitaminash ose kanë të nevojshme në mungesat e organizmit të tyre të gratë, që sa më shumë i afrohen menopauzës, ka humbje sepse është diçka që do ndodhi. Në funksion të kësaj që juve thoni, unë do shtoja edhe problemin osteoporozës. Problemi i osteoporozës në përgjithësi shoqërohet tek femra me ndryshime metabolike kockore. Këto ndryshime metabolike bëjnë që kocka të vuajë më shumë. Do më thonë, dhe e ecura ose të qëndruarit qoftë në qetësi, qoftë në ecë, bëhet më e dhimbshme. Kjo ndetyron këmbën që të ecë në një pozicion pak më deformuar. Do më thonë, për të munduar që një dhimbje normale që vjen nga disa probleme të modifikohet, atëherë dhe këmbët detyrohet të ecë pak më shtrembur. Kjo është gjëja e parë që do të bëj. Do më thonë që veç trajtimit drejt për drejt, duhet merremi edhe me shkaqet, sepse jo gjithmonë gishti i madh ose këmba është pasojë. Duhet të trajtojmë dhe shkakun, i cili ndoshta mund të jetë diku tjetër dhe ne merremi vetëm me atë pjesë. Duhet parë një trajtim më i generalizuar, më në kompleks. Doktor, më falenderoj shumë për këshillat që na dhatë. Shpresoj të kemi qenë të kuptueshëm dhe shumë pranë atyre personave që vuajnë nga ky problem, por edhe ata që na ndjekin dhe që nuk duan ta kenë këtë problem. Faleminderit që ishit këtu, punë të mbar. Ju faleminderit edhe ju. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët, shpresoj që të kemi qenë shumë pranush sot me këtë temë që diskutuam.